Nuk ka situatë kushtimisht po thom, kritike, të vështirë, që e përmend Allahu në Kuran për robët e vet, e që në kuadër të kësaj situate nuk ka përgëzime. Interesant. S'ka veç me të kallzu keq është edhe me të lonë, jo, jo. Qaty ku ta përmend që rrezik, po kujdesu, ama qaty ka shkëndija të optimizmit edhe inkurajimit edhe shpresës. Te surja Felek, ku, e, ku ishte te surja Felek? Te Felek, apo Rabbil Felek, sabahu që çel, ato dojnë me ta, sherret me ta errësu jetën, me ta errësu ditën, apo Allahu thot, mbështetu në Zotin që e çel ditën, Andaj vetvetiu, hala pa i përmend sherret, realisht të ushqen me optimizëm, të ushqen me kurajo, që kur në Allah mbështetesh, nuk ka telashe, s'ka problem. Edhe këtu ku është? Min sherri. Nga sherri, domethon, vesvesja o sherr, por jo gjithkujt i bën sherr. Jo gjithkujt i bën sherr. Se të kishte me qenë për shembull, të kishte me qenë pa min, pa min, kjo min kallzon një pjesë, jo krejt. Me pa qenë nga, për shembull, vesvesja komplet, atëherë s'ka qëre pa të rrokë diçka prej saj. Jo. Por pejgamberi sa e ka përmend se krejt kurthat e shejtanit i ka kthy Allahu në vesvese. Nuk ka tjetër kurth, pos vesvesës. E këtu min sherri, po rrezik është. Ama jo gjithçka çka bën ai vesvese ty të bën dëm. Jo, ka mundësi që vesveset me u shndërru në në favorin tënd, ka mundësi.